Shtëpia është në hyrje të fshatit dhe në shikim të parë duket e zakonshme krahët shtëpive tjera aty për rreth, por sa të hapën dyert e oborrit, do të ndryshoni këtë mendim duke parë një shtëpi shumë të bukur dhe një kopsht të madhe të gjelbruar në tërsi. Në mes të oborrit është pishina, në mbulesën e së cilës është mbishkrimi i familjes Gjemaili. Në sipërfaqen prej 1800 metrave katror, ka hapsirë të mjaftueshme për një hortikulturë të pasur. Afër pishinës gjendet një verandë prej druri, e preferuar për të qëndruar gjatë ditëve të nxehta në freskinë e kopshtit. Babai i Blerimit thotë se gjatë pushimit të verës, ai mbledh shokët dhe familjarët në këtë verandë dhe ju përgatit ushqim nga zgara. Shtëpia është ndërtuar në vitin 2007, është dy katëshe dhe me gjithë bodrumin arrin madhësinë 800 metrave katror. Fasada e saj është e bardhë, dritaret kufizohen me të hirt, ashtu si që janë edhe roletat e tyre. Shtëpia karakterizohet me shumë të rasa të mëdha, të cilat kanë parmak të aluminit dhe granit në ngjyrë gri. Ajo ka dy hyrje, ashtu si që janë edhe dy katet identike për Blerimin dhe vëllahun e tij Betimin. Kati i parë ka dhomën e qëndrimit ditor, e cila nga formati i hapur ndërlidhet me kuzhinën, me 4 dhomat e fjetjes, si dhe me daljen e pasme që të shpije në kopsht. Ajo është e arreduar nga dy setet të mobiljeve klasike, në mesin e të cilave gjenden dy tavolina të drurit. Të gjitha këto krijojnë një ambient të përshtatshëm për të biseduar me miq. Në rehatin e këtyre divaneve, familjarët shikojnë në televizor ndeshjet futbolistike sa herë që luan Blerimi. Pikërisht përballë gjendet një pikturë gjigante e tij që paraqet Blerimin duke luajtur me top në fushën e blerët. Miq të shtëpive të bukura, sot do të prezantojmë një shtëpi mjaft të veçantë. Kjo është shtëpia e Blerim Gjemailit, lojtarit ton të mirënjohur i cili luan për përfaçuesin e Zvicrës. Në këtë dhomë ditore po shohim një arredim mjaft të bukur të dhomës, mirë po e veçanta e saj është piktura që gjendet prapa meje me profilin e Blerimit. Dekoret fillojnë që aty dhe shtrihen në tërë tavanin me forma të ndryshme harkore. Ngjyrat e kremta reflektojnë ngrohtësi dhe janë në harmoni me laminatin. Ndriçimi është i mjaftueshëm nga drita të shumta, por dritaret e mëdha ndriçojnë edhe më tepër. Përballë tyre gjendet një oxhak i dekoruar, ku aty është i vendosur kamini që jep ngrohtësi dhomës. Kuzhina është e bardhë, posedon shumë elemente me dyere sirtarë. Ato përbëhen me mediapan mat, të cilat ndriçohen veçmas. Pllakat janë bardhëzi, si fushahu. Ideja ka qenë të kombinohen me pllakën e mermerit të zi dhe detajet tjera të kuzhinës. Afërsaj gjendet trapezaria metalike me shumë ulse, të cilat përbën nga lëkura e zezë dhe alumini i hirtë.
Kjo është dhoma e fjetjes ku blerimi pushon gjatë qëndrimit në vendlindje. Afër shtratit Dopio, qëndron një krevat i djalit të vogël Luanit. Dhoma është e arreduar me elemente modeste dhe garnitur të kaft. Ka banjen private mjaft moderne. Me stil italian, ashtu si që ka rafinuar shijen nga vendi ku luan aktualisht blerimi. Plakat e imta të zeza e mbulojnë murin mbi të cilin renditen elementet e bardha prej porcelanit. Kjo dhomë është vëllai të madh betimit. Garnitura e saj ka ngjyrë të zezë si në dru, ashtu edhe në skaj. Gjithashtu posedon banjë private, të ngjashme me tjetrën, veçoritë të cilëve janë dushet me mure qelqi. Dhoma e fjetjes me inventar klasik është e prindërve të blerimit. Ballina e shtratit ka formë harkore të dekoruar, afër të cilave gjendet dy komodinat e vogla me sirtar. Të gjitha elementet janë në harmoni si në ngjyra, ashtu edhe në model. Bodrumi përbën një katë të tërë, gjysma se cilës është garazh. Pjesa tjetër ka një banjë dhe depo. Dhoma e vogël aty është e preferuar për prindërit për të qëndruar gjatë dimrit. Ajo ka një set të bashkuar mobiljesh të cilat janë të drejtuara nga televizori. Ky i fundit ka fjalën kryesore në çdo shtëpi bashkohore dhe është i vendosur me një komodin të mbushur me dekore, medalje dhe fotografi familjare. Aty gjetëm albumin e blerimit me familjen e tij.